Në qytetin e vjetër të ulqinit, sot umbajt një takim në kuadrë të projektit të trilateral Interreg Loneta, mundësitë lokale për teknologjit e misioneve negative dhe aplikimet e tyre, në të cilin marrin pjesë Malizi, i Shqipria dhe Italia. Elvir Zepshevish nga organizate jo qeveritare RDA UBA, tha për televizionin të uta se implementimi i projektit filoj që vitin e kaluar, por për shkak të pandemis, ka që në nevojshme shtyri aktiviteteve. Si që thotë dhe dhe vetë, kjoj projekt dhe më thanë në ishtë projekt trilateral i, qi, i cili i zhvillohet me disë Shqipëris, Malit e Zij dhe Italis. Projekti ka filluar të implementohet në qeshor të vitit të kaluar për shkak të pandemis e shtyrë për disa muaj, nuk kemi mundu të fillojmë në ko, mirë për pastaj aktiviteti par ishte në Tiran, pastaj pas aktivitet, aktivitet kemi pas aktivitetin muaj në kaluar në Itali, por për shkak të kushtëve të pandemisë nuk kemi mundu të të marrim pjesë, kemi marrë pjesë online. Dhe sot kemi takimin e radhës i cilin bahet në olqen, takimin B2B, projekti quhet Loneta, Local Opportunities for Negative Emission Technologies, dhe më thanë mundësit lokale për teknologjit e emetive me negative dhe aplikimi i tyre, projekti ka të bëj me rritin e mjedisit. Projekti së njën të përmirsoj kushet e kuadrit administrativ, industrial dhe teknik për shvillimin e zonave të reja të treku të gjelbërt nërkufitar në zonën e programit duke në investime në fazët e hershme dhe pilot në teknologjit e metimeve negative në këto tre vende. Qëllimi kërësari këti projekti është që të ngrisim zërin, dhe për rujtin e medisit dhe po ashtu për emitimin e gazrave në natyr. Edhe për, në kuadrë ti projekti, dje kemi pasi në qizimin e një video të shkurëtër në krypore në ulqinit, ku kemi promovuar me në nga shkolla e mesme, ku kanë organizuar një gjiro me bicikletet dhe me qëllim që të të sa më pak automjetet dhe që sa më pak të ndotim natyren. E, Po ashtu, aktiviteti, aktiviteti tjetër i radhës do të mbahet në ullësin, do të mbahet në vitin e arshëm, dhe në këtë aktivitet do të në një memorandum me bashkëpunimit me disë Shqipëris, Malit e Zi dhe Italisë, me qëllim që të rrujmë mjedisin. Sa do të zgjasë këj projekt dhe kur mund të përfundoj? Projekti do të përfundoj në mars të vitit që vjen. Për shkak të situatës e pandemisë, dhe kufizimeve aktuale, Partneret nga Italia nuk mund të ishin prezent, dhe pjesmari u siguruo për mes mjeteve dhe platformave interaktive online.